Next week, your country is going on election. Zotëri ambasador, javën arshme në SBA mbahen zgjedhjet. Në 2016 ka qenë presidenti thashë që ka mbajtur anën e Hillary Clinton, ndërkohë në 2020 është Albin Kurti që ka bërë thirrje për të votuar Joe Biden. A është gabim që liderët e Kosovës të mbajnë anë për zgjedhjet në Amerikë? Oh, I wouldn't say that. I look, everyone on the planet. Nuk do të thajani gjë. Të gjithë në tërë botën janë duke i përcjellur zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara gjatë tërë kohës, sepse ajo që ka ndodhur në Shtetet e Bashkuara ka ndikim në përkrejt botën. Prandaj do të ishte naive nga ana ime që të sugjeroja që njerëzit jashtë SBA-s nuk mund të kenë opinione për zgjedhjet në SBA. Ajo që kam besoj është se çfarëdo që të ndodhë në ditën e zgjedhjeve në Shtetet e Bashkuara, marrëdhënia fundamentale mes Shteteve të Bashkuara dhe Kosovës do të vazhdojë që të mbetet aq shumë e fortë, dhe sepse demokratët dhe republikanët besojnë për të kërkuar paqe, drejtësi dhe prosperitet për Kosovën, dhe kjo është e vërtet tan kohën, dhe më vjen mirë, jam krenar që viteve të fundit Shtetet e Bashkuara janë kanë qenë shumë të përfshirë në Ballkan se më parë, dhe mendoj se momentumi i tanishëm duhet të mbahet pa marrë parasysh ka ndodhë në ditën e zgjedhjeve.